studio me Vangel Dule, në kryetari i Partisë Bashkimi për Drejtat e Njeriut. Zoj Dule, kënaqësi që kam në studio, jeni në fushat. Nuk dinë se duhet ju uroj për kandidimin në Tiranë, apo ishte surpriz edhe për ju, ashtu si që ishte për një pjesë të opinionit publik që ju priste ndoshta në Vlorë, në Korçë, për fol. Pse Tiranë? Ju falenderoj në radhë të parë për mundësinë e komunikimit. Kandidimi në Tiranë nuk ishte zgjedhja ime e parë, dhe natyrshëm që gjithë secili shpreh atë surprizën e vet nga kandidimi në Tiranë. Zgjedhja ime e parë do të ishte Vlora. Sepse se u larguat nga Vlora? Qarku që kam dhënë betejat e mia elektorale, nuk konsiderohem nga deputetët shtektar, më pëlqen të jem i qëndrueshëm në marrëdhënien me elektoratin. Por kjo është vendosja në Tiranë, është rjedhoi e bashkëpunimit të një numrit të konsiderueshëm forcash politik me një mision të përbashkët. Dhe rjedhimisht nuk ishte kriter para pëlqimi im personal, dhe me vullnetin tim të plot pranova aspektin e funksionalitetit të kandidaturës. Në qarkun e Vlorës ne kemi një elektorat të konsoliduar, i cili me pranin time të drejt për drejt si kandidat, pa pranin time të drejt për drejt si kandidat, do të japi kontributin e vetë përcaktus për përmbysin e raportit aktual në qarkun e Vlorës, dërsa në qarkun e Tiranës ne kemi një elektorat të cilin nuk kemi arritur dhe nuk jemi përpjekur ta kompaktisojmë me pretendimin e fitimit të mandatit gjatë zgjedhjeve të kaluar. Dhe kjo është sfida e zgjedhjeve të 25 prillit. Sa kandidat ka PBDN-ja në listën e përbashkët me Partinë Demokratike dhe Aleatët? Kandidatura ime në Tiranë, dy kandidatura në qarkun e Vlorës dhe dy kandidatura në qarkun e Korçës. Jeni i kënaqur me këtë përfaqësim? Nuk mund të jetë një parti e kënaqur me 5 prej përfaqësuesve të vetë më të spikatur politik në betejën elektorale. Ne ishim përgatitur për 140 kandidatura. Por politika duhet i përshtatet realitetit politik. Dhe ajo që ishte imperative për të gjitha forcat që u kundërvun qeverisjes së Zotit Rama, ishte gjetja e formulës së bashkëpunimit. Dhe kjo na imponoi këtë pjesëmarrje të kufizuar me kandidatura në zgjedhje. Besoj keni parë prezantimin e kandidatëve nga kryeministri Rama të Partisë Socialiste, por dhe një lloj ballafaqimi që bëri me ata të opozitës, ishit te ju në atë listë. Madje ishit përfshirë për faktin se për atë ishte e çuditshme që po kandidonit në Tiranë, gjithashtu tha se ju nuk votoheni më në jug, në zonat minoritare. Ka të vërtetë në këtë? Keni një përgjigje për këtë? Së pari, një nga keqardhjet e mia për mos kandidimin në qarkun e Vlorës, është se nuk do ta kem përballë çdo ditë që ta ballafaqoj me realitetin që ka krijuar, që t'u tregoj në radhë të parë ndjekësve të tij se si i ka mashtruar, i ka grabitur dhe i ka zhgënjur. Në 2017 në kishit përballë dhe fitoi ai. Ky ishte, po sigurisht që fitova edhe unë. Po. Secili, por është momenti, ka arritur kulmin prova e prekshme e dështimit të tij 8 vjeçar. Rjedhimisht, për këtë aspekt më vjen keq që nuk jam në Vlorë. Por, nga ana tjetër më vjen mirë se fakti se detyrohet që të merret me kandidaturën time në Tiranë tregon se e ka një problem, e ka një hall. Dhe unë po zotohem që këtë hall do t'ja bëj dhe këtë problem do t'ja bëj për ditë edhe më të madhë. Si? Duke kompaktësuar të gjithë pjestarët e minoritetit etnik grek që jetojnë në Tiranë, duke kompaktësuar komunitetin vllah, duke aktivizuar të gjithë drejtuesit e Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut nga të gjitha qarqet e veriut, që me njerëzit e tyre, me mbështetësit e tyre, të përmbysim edhe raportet në qarkun e Tiranës, dhe siç do të ndodhë në të gjithë Shqipërinë, edhe Tirana si qarku më i madh dhe që i prin në frym mbar vendit, do të shënjojnë në zgjedhjet e 25 prillit kthesën e madhe, fitoren e madhe. Çfarë pritshmëri e keni ju për votat tuaja preferenciale, po them të rast, sepse ju jeni në një zonë të sigurt në listën e Tiranës? Parësore është fitoria e koalicionit. Por, askush nuk mund të tregohet hipokrit dhe të pretendoj se nuk i intereson edhe vota preferenciale, vota nominal. Sigurisht që thirrja ndaj të gjithëve është që të votojnë koalicionin ton, dhe nga ana tjetër, të gjithë ata të cilët kanë kënaqësinë që besimin të japin edhe në nivel personal, janë të mirë pritur. Për të mbyllur me listën, se duat ju pyes pak për fushatën, në strategjinë, si e keni ndërtuar, dhe me gjitha me qëfar do e kërkoni votën.
Jeni në njëtën listë, në pozicionet ju jeni 11, zoti Idrizi është i 9, me partin PDU, që një ndryshet si partia Çame. Kauzat u e në të ndryshme, ju mbroni të drejten e minoritetit grek në Shqipëri, zoti Idrizi mbron të drejten dhe kërkon drejtsin fakt për krimet greke që e i quan ndaj komunitetit Çam. Si do ja bëni në këtë bashkëtes? Shihni ju një vështirësi të të qenurit në njëtin formacion politik? Situatat në vëndin ton politike janë situata emergjente. Dhe situatave emergjente nuk mund të japësh zgjidhje në mënyrë klasike. Ose, po të preferojmë termin situatave asimetrike, duhet të përgjigjesh me asimetri. Rjedhimisht, nuk është kaos se në një koalicion kaq të gjerë, gjenden forca politike që midis tyre kanë... Që janë krijuar edhe aspekte... Për kërkuar drejtësi për krimet që ata pretendojnë nga po. Për shumull, mund të bashk ekzistoj në një koalicion në kushte normale politike një monarkist me një republikan. Nuk mundet, por janë kushtet politike ato që imponojnë. Mendoni juve se si do t'i drejtohesh një qytetari shqiptar, cilës do origjin kjofta i, apo nga cila do zonë geografike vëndit që të vi, në një moment që do të pyes, kur halli yn i madhë për çdo qytetar dhe për shoqërin është largimi i Zotit Rama, juve si forca politike nuk arini që të realizoni një front politik i cili do të sjell rrëzimin e ti. Dhe nga ana tjetër, gjënat janë të ndara. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut ka një aleancë dy palëshe me Partinë Demokratikë. Dhe brënda koalicionit të gjërë, ka edhe një rreth të dytë bashkëpunimi me katër forcat të tjera politikë. Partinë Demokristiane, Partinë Republikane, Partinë Agrare Ambientaliste dhe Lëvizja... Me këta nuk mendoj që keni një problem. Për zhvillim kombëtar, të jemi të qartë edhe për diçka tjetër. Gjithsej cili mund të ketë ambicjet e veta. Unë, si kur të kandidoja në Vlorë, apo në Korçë, në të njëjtën mënyrë edhe në Tiranë, jam besnik i platformës sonë politikë. Republikës së Shqipërisë më shumë se ku i duhet profili i partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, i duhet dimensioni human, pa të cilin nuk mund të hedhim hapë në procesin e integrimit. Do nisi negociatat. Platforma juaj si PBD një bie në kundërshtim, bie ndesh me platformën e PDU-s. Vetë se nuk mund të flasë në emër të asë një forcë tjetër politike, flasë në emër të partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, luajale në shërbim të profilit të vetë, me garancin se programi qeverisës i koalicionit tonë, si çdo qeveri e tjetër në Republikën e Shqipërisë, do të jetë të rësësht i kondicionuar nga ato vlera dhe parime që kërkon Bashkimi Evropian në kuadrin e negocimit, dhe jam shumë i qetë dhe as pak i shqetësuar, sepse nuk ka hapësira për tekat e askujt në atë program politik dhe qeveritar. Garancin e keni dy palëshe me Zotin Basha apo si koalicion? Në radhë të parë ne kemi marrëdhënie, ju a shpjegova. Është dy palëshe me Zotin Basha dhe ekziston dhe një rreth i dytë në atë koalicion që jemi pesë forcat e si për përmëndura politike. E marim të mirëqen atë ambicien tuaj që në 25 april fitohet të pushteti, tjetër kaos kene ju, tjetër kaos ka për dy uja. Po, si do bashkjetojnë të dyja? Kur jeni një koalicion, realizohen sinteza dhe në sintezat bizotërojnë ato aspekte që në radhë të parë janë të përbashkëta dhe në këtë rast është largimi i Zotit Rama, ardhja në pushtet e një qeverie jo të ngjashme me atë të Zotit Rama, jo thjesht dhe vetëm një rotacion, por një ndryshim, ashtu si që ka emën edhe aleanca për ndryshim, dhe sigurisht janë këto arsye madhore që eklipsojnë çdo aspekt tjetër. Oke, Zotit Dule, çfarë shqetësime ka në komuniteti grek në Shqipëri? Shikoni, ta nisim me atë që është më e prekshme. Masivisht, komunitetit grek po i rëmbehet ajo që është e shenjt, jo vetëm në sistemin demokratik, por
edhe në retrospektiv, e drejta e pronës, Prona. I rëmbehet masivisht, është kthyer në industri prodhimi i ligjeve dhe i vendimeve të këshillit të ministrave që kanë vënë në shënjestër gjatë tyre 7 viteve të gjithë trevën bregdetare të Jonit. Dhe qëllimi është strategjik. Tjetërsimi i statusit pronësor në dëm të pronarëve të ligjshëm dhe vënja në shërbim me çdo kusht të klientelës së kryeministrit dhe të interesave të tij të drejtë për drejta ekonomik. Po ju shihni këtë si një problem ndaj minoritetit grek apo si një problem të pronës në Shqipëri, të cilin nuk e mohojm? Është kuadri më i madh dhe dua të jem i sinqert se këtë pyetje e kam ndeshur nga shumë qytetarë, përse juve zoti Dule, mirë bëni që mbështesni komunitetin e Himarës, komunitetin e Bregut, por ky është një problem që prek dhe zona të tjera bregdetare. Por un ku luftoj për ndryshimin e legjislacionit dhe kur përpiqem të sensibilizoj komunitetin ndërkombëtar, nuk e bëj thjesht dhe vetëm për pjesëtarët e komunitetit etnik grek, ose për Himarën, sepse nuk mund të ketë një zgjidhje vetëm për të. Aq të izoluar, e kuptoj këtë. Po qëllimi ju thatë që bëhet fjalë për një industrializim, të bërit të ligjeve të qëllimit për të tjetërsuar pronën. Kjo bëhet vetëm për pronat e minoritetit grek apo për pronat në përgjithësi është kjo gjendje? Këtë do të pyesja. Është me intensitet më të madh në rastin e pjesëtarëve të minoritetit etnik grek, edhe me intensitet, edhe me masivitet. Juve shikoni se ajo që po ndodh sot në bashkinë e Himarës, ajo që ka ndodhur gjatë viteve të drejtimit të saj nga zoti Goro në drejtimin e zotit Rama janë të paprecedenta. Nuk ka ndodhur në asnjë bashki dhe në asnjë vend tjetër të Republikës. Edhe masiviteti, edhe intensiteti janë të paprecedenta. Duke vazhduar për çështjet e minoriteteve, dëshiroj të theksoj se ende nuk kemi arritur ato standarde që kërkohen nga Bashkimi Evropian. U miratua një ligj. Pas kërkesës sonë prej vitesh, pas mbështetjes sistematike nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Këshilli i Evropës, përsëri janë gjysmake, jo funksionale. Kujt i intereson që Shqipëria të kondicionohet në rrugën e vetë evropiane se nuk miraton ligjet e sakta për respektimin e të drejtave të minoriteteve. Unë nuk shoh në nivel qytetar. Pse e kondicionon Greqia? Në fakt se e ka futur edhe në kuadrin negocius e ka vënë si kusht. Nuk është vetëm Greqia. Është Bashkimi Evropian. Greqia pse e bën këtë? E Greqia nuk ka asnjë interes që të pengoj integrimin e Shqipërisë. Përkundrazi, sistematikisht ka bërë avokatin, por nuk i bën nder dikujt duke i thënë që nuk ke simptomat e një sëmundjeje në një kohë që ato janë evidente. Na tregojnë se ne duhet që ta përshtasim realitetin ton juridik, por edhe të respektimit të ligjshmërisë me atë evropian edhe në lidhje me dimensionin human dhe të drejtat e minoriteteve. Nuk mund të ecet, do vim të kapitulli 34 i negocimit, do skanohet gjithë realiteti, të gjitha ligjet, të gjitha vendimet e këshillit të ministrave, pa i bërë ato siç e ka aki europian, siç është e drejta europiane, nuk mund të hedhim hapin tjetër. Tani e kanë gabim ata që na thonë shikoni, ndreqeni, apo ne që e dim se kemi gabim dhe përpiqemi të bindim veten dhe të tjerët se jo nuk e kemi gabim. A kemi ndonjë problem penges nga Greqia në lidhje me nisjen e bisedimeve? Zonjatare, shpeshe kryojt një tymnaj. Nuk ka shtet në Bashkimin Evropian që kam bështetur perspektivën evropiane të Shqipëris aq sa Greqia. Do shta është Italia në këtë nivel. Të mos harojmë. Ta përjashtojmë pjesën e detit që u vendosi pjesë, të, si kusht. Ti marim pak me faktet. Po të përjashtojmë atë, mund të amë shikoni, nisim diskutimin. Shikoni, nuk është qështje e Greqis. Bashkimi Evropian në të rësi e ka si kriter të pa negociushëm për avancimin e statusit të një vëndi, zgjidhjen e të gjitha problemeve të mbetura pezull me vëndet fkin. Ky është parimi Bashkimit Evropian. Po nuk e vendosë si kusht për hapin e bisedimeve, se kjo është një gjë që do zgjidhet gjithsesi mes nesh. Duhet që para se Shqipëria të antarësohet në Bashkimin Evropian, të ketë zgjidhur të gjitha aspektet juridike. Po, se nisja e bisedimeve nuk na bën antar. Po, nisja e bisedimeve do 10, 15, nuk e di sa vite do na doj. Edhe një çështje ku shkon
në gjykatën ndërkombëtare nuk zgjidhet as për 3 muaj, as për 13 muaj. Pra, duhet që proceset të jenë në lëvizje. Pra, por t'i kthem pak argumentit, ju lutem. Shpeshe nuk i thuhet qytetarit shqiptar se ka qenë Greqia ajo në vitin 2003 në presidencën e saj që nisi rrugëtimin evropian të Shqipërisë, iniciativa Selaniku. Selaniku, po. Të vazhdoj me stade të tjera, mund t'ju përmend disa, por letë mbetem tek hapi i fundit që ka hedhur Shqipëria. Në vitin 2014 e haroni se ishte presidenca greke ajo që i dha statusin e vendit kandidat? I qëlloj që t'kishte presidencën nuk greke, nuk i qëlloj as pak. Ishte zoti Venizelos, i cili vizitoi disa herë Shqipërinë, ndihmoi sistematikisht edhe me ekspertizë që të plotësoheshin ato kriteret të cilat ende nuk ishin të paplotësuara dhe shënoi atë arritje të madhe. Mos haroni mbështetjen e Greqisë në antarësimin e Shqipërisë në NATO. Nuk ka asnjë fqinj që do të ketë në krah të tij një fqinj jo të barabartë. Po po. Se nuk të gjen nga fqinji i pasur, gjen veç të mirë. Nga fqinji i varfër nuk të vjen mirë. Ky është problemi i parë që ju përmendët, pronat, ndoshta edhe më kryesori. Pra, e dyta që tham është kuadri ligjor i respektimit të drejtave. Kemi një konvent kuadër. Këtë e keni problem me Shqipërinë apo me Ramën? Ky dua ta kuptoj mirë, sepse kam pyetjen pas sarce. Ky është problem me Ramën. Fatkeqësisht, ne nuk kemi shkëlqyer ndonjëherë si vend për respektimin e të drejtave të minoriteteve. Por, gjatë periudhës së Zotit Rama, janë hedhur hapa prapa. Për shembull, kemi ndarjen teritoriale administrative. Të gjithë e kritikojnë. Bëri një ndarje të tillë, e cila është e papranueshme. Jo të gjithë e kritikojnë. E kritikojnë institucionet. Jo vetëm nuk e keni kritikuar kur u bë. Jo, e kam kritikuar në mënyrë shumë të ashpër në kuvend. Madje morët Bashkinë e Finiqit kur u bë ndarja. Nuk ka rëndësi, sepse nuk të drejtat janë universale. Dhe nuk do të thotë që ti respektova në Finiq dhe për këtë arsye nuk do të të respektoj në një vend tjetër. Duhet të kemi një trajtim të një trajtshëm të të drejtave si të njeriut, ashtu dhe të minoriteteve. Zonjatare, jam insistus, si shoqëri duhet të debatojmë më tepër. Për të drejta? Për të drejta. Të të gjithve në kemi pak. Për të drejta të të gjithve. Se... Pa tjetër ju do flisni për pjesën e minoritetit, jo, unë do flas për të drejtat e të gjithëve. Po unë mendoj që në Shqipëri ka një problem me të drejtat e të gjithë shoqërisë, në tepër se të targetuar ndaj minoritetit. Po ju them se që nga e para ditë e legjislaturës së ardhshme, do të bombardoj në thonjza parlamentin me nisma për të rishikuar gjithë legjislacionin dhe për ta përshtatur në frymën e dy konventave. Konventave. Edhe nëse jeni në pozit, edhe nëse jeni në opozit. Është e sigurt se do të jemi në majorancë. Dhe kjo do të ndodhë me konsekuencën maksimale. Nuk pret më vendi. Pse? Çfarë kemi ne të ndryshëm? Flasim. Dhe unë jam, nuk më vjen keq. Për kundrazi, që shpesher jam i paradjikua. Përse ne duhet që të jemi mbrapa malit të zi, në lidhje me respektimin e të drejtave të njeriut dhe të minoriteteve. Nuk e them unë. E thon rezolutat e Parlamentit Evropian. E thot progres raporti për vendin ton dhe ecurinë e integrimit për çdo vit të shkuar. Rrjedhimisht, pse nuk duhet të shndërrojmë në pjesë të debatit ton të brendshëm dhe të japim zgjidhje? Patjetër, jam dakord me këtë. Çfarë do bëj Basha ndryshe nëse fiton 25 prill? Basha e ka treguar se çfarë do të bëjë ndryshe. Më vjen keq që disa nuk duan ta marrin vesh. Basha ka qenë transparent, i hapur dhe i vendosur. Do ndryshoj gjithçka. Dhe shënojeni. Basha do të jetë djali plangprishës i sistemit të kalbu politik të vendit, pavarësisht se edhe ai ka qenë i preferuar e atij në një moment të caktuar. Që bëri ministër. Do ndryshoj gjithçka nga mënyra e organizimit dhe e ushtrimit të qeverisjes së vendit, nga mënyra e organizimit të jetës parlamentare, nga mënyra e funksionimit të ekonomisë në këtë vend dhe nga mënyra e ushtrimit të politikave sociale. Shikoj dhe
krahasojnë. Mm-hmm. Për ditë keni nga një shembull në një aspekt të caktuar të jetës. Do të rriten, thot, rogat e arsimtarve 60%. Nuk thot 2 fishim, nuk thot 100 fishim, siç bënte zoti Rama kur erdhi kryeministër, thjesht dhe vetëm për të mashtruar. Pse? Këto janë mundësit financiare në periudhën që qeveria e arshme do të marri frenat e vendit në dorë. Edhe 60% nuk është pak, ë? Po, është shumë, po të thotë që ne gjatë mandatit të parë do të krijojmë 110 vende të reja pune. I haruat 330.000 vende të reja punës. Pra, ka një realizëm. Nuk vjen për të joshur, për të rëmbyer një mandat. Vjen për të bindur me një program konkret, me një program të kalkuluar, me një program i cili ka faturë. Okej, okay, jam në minutën e fundit se ka përfunduar koha ndërkohë. Megjithatë, sondazhet paraprake, edhe ky që organizon Euronews Albania dhe MRB, nuk japin shumë siguri për rotacion për fitoret e opozitës. Nuk dua të kontestoj në asnjë rast gjetjet e specialistëve. Po ju them vlerësimin tim nga përvoja ime politike, se rezultati zgjedhor do të jetë gjetjet e sotme të sondazheve në një rritje dinamike për opozitë. Java e fundit. Dinamike që do të prodhojë ndryshim pushteti? Do prodhojë sigurisht natyrë pushteti. Sigurisht do të sjellë ndryshim pushteti. Do të shikoni 15, 10, 7 ditët e fundit një baticë reale elektorale në favor të opozitës. Janë si ato burimet e vogla lokale që kanë filluar nxjerrin ujin i cili mblidhet dhe shndërohet në një përua që do sjelli opozitën në pozitat e majorancës së re. Faleminderit. Unë ju falenderoj. Që ishit në Ilvanau.